Pyetja tjetër thot, qysh me largu dembelin? Dembelia largohet duke e paramendu njeriu se çfarë dëshiron të arrijë në jetën e tij. Mm-hmm. Për shembull, nëse sigurisht, nëse njeriu punson me ka orarin e punës që të ngrihet herët në mëngjes për të shkuar në punë. Sigurisht që sikur të mos ishte stimulimi material, sikur të mos ishte kompenzimi financiar, paga që do ta marr në fund të muajit, ndoshta edhe nuk do të shkonte për ta bënë një gjë të tillë. Mm-hmm. Dhe sa herë kujtohet fundi i muajit, ky bëhet akoma më i zellshëm edhe i rritet vullneti. Tash këtë varë çfarë punë dëshirojmë të bëjmë, e kujtojmë përfundimin e atyre punëve, përfitimin prej tyre dhe mbas asaj besoj që bukur shumë do të ndikojë në zellshmërinë tonë. Fundja e dembelia ose përtacia edhe ngatësia në mes tjerash mund të luftohet edhe mund të shmanget edhe nëpërmjet thjesht që njëriu ta kultivojnë në vetën e ti një vullnet të fuqishëm, i cili pak a shumë do të atetyroj vetën të bëj punë, për cilat ndoshta edhe nuk një ndonjë dëshirë të madhe për t'i bëhë ato. Sigurisht kërë janë pyetje punë të mira.